إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ ۚ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا ۚ يَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ ۚ يَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدع وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فالمدريمي تكون الله عز وجل atë e falemderojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndihë më kërkojmë. Ke u dhe Allahu Azze vë gjelë në rrugën e ti të drejtë, nuk ka kush e humbë. Dhe kë e humbë Allahu Azze vë gjelë nuk ka kush e u Dëshmojmë dhe, dhe, dhe deklarojmë se s'ka zotë të adhuruar me të drejtë, për posë Allahut Azze vë gjelë dhe se Muhamedi sallallahu aleyhi vësallem është robë dhe i dërguar i ti ka u dhëzon Allahu Azze wa Gjall, nuk ka ku shë humbë, dhe ka i lajthit Allahu Azze wa Gjall, nuk ka ku shë u dhëzon, dhe, dhe deklarojmë se Zoti i vetëm është Allahu Azze wa Gjall, dhe salavat dhe selamat ja dërgojnë njeriu të më të zgjedhur mbi sipërfaqen e tokës, mbi shpirtin më të pastër mi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri ditë në ditën e gjykimit. Vlezërtën nderuar, Dhe të flasim sot me lejnë Allahu të zëve gjell për një shtyl nga shtyllat e besimit. Ku Allahu subhana wa ta'ala e renditi këtë shtyl të besimit para shtyllës apo besimit në librat e Allahut, para besimit në pengamber të Allahut, para besimit në ditën e akiretit, ditën e gjikimit, e renditi me njëherë pas besimit në Allahu në zëve gjellë, pra është besimi në kriesat e veçanta që i ka kriur Allahu në zëve gjellë, janë me e Allahu të subhanu tala. Allahu në zëve gjellë në tregon në surëtul bekare, ku thot kullun amen billahi, gjdo njeri pre besimtarve beson Allahu në zëve gjellë, Kullun amen e billahi wa me la i ketihi wa kutubihi wa rusuli Shdo njeri nga besimtart e beson Allahun Pastaj i beson melekt Pastaj i beson librat Dhe pastaj i beson pengamber të Allahut Azizu e Gjell Po ashtu pengamberi ali salatu e salam nga të në hadithin e Gjibrilit i cili vetë me leku i zgjedhur i Allahu të zëve gjel erdit ja u mëson islamin, ja u të besimin pra shtyllat e besimit dhe shtyllat e islamit po e ceki besimin Allahun, besimin në melek të Allahut, pastaj tha besimi në librat të Allahut, besimin e të dërguarin të Allahut, besimin e ditën e akiretit, dhe pastaj tha dobija dhe dami, kaderi për caktimi pra e gjashta e cila është pies e besimit. Qa ka ndërlidhje ky krijes e madhe, apo këta krijesat të mëdojat të Allahut a zvegjel farë funksioni kanë? dhe qëfar lithë shmërije kajnë këta me me jetën tonë, dhe se këta krijesat e Allahut Azu e Gjellë prej qëka i janë kryuar, a thua valta krijesat e a Allahut, ajo a kanë ja, gjinë, a hanë, a, han, a pinë, apo qëka është qështje e këtyre, do të shohim në vijim se këta kajnë një ndërlidhje të madhe mes lidhje së njeriut dhe këtyre krijesave të daluar të cilet janë melek të Allahut Azu e Gjellë. Pre në momentin, kur Allahu Azza wa Jall vendosi, që ti kryon këta melek të Allahut Subhanu wa Ta'ala, i kryoj nga drita, tha për nga mberi alihi salatu wa salam, khuli katil mele minë në nur, u kryon melek nga drita, subhanallah, kryesa nga drita, Pastaj dha khuliqat il gjenu mim meri gjin min nar, janë kryuar gjinët nga flaka e zjarit, wa khuliqa edemu mim ma usif e lekum, dhe është kryuar Ademi a.s. nga ajo që është përshkruar juve, tha pra nga balta. Pre momentin kër Allah u azogjer, tha inni gjenu fil ardi khalife, thonë unë ta kryoj një më këmbës në tokë, melekta lek të Allahu të zëvëgjel, në besed me Allahun në subhanu tala, tha o zotë po e kryon këtë kryes, ndoshta ki kryes do të bën që regulira në tokë, Allahu të zëvëgjel i tha unë di ata që ka ju nuk dini. Pas i që e kryoj Salatu a.s. këta melek të ndërshëm, Iran i ranë sejsh dhe mi përkullën Ademit a.s. dhe nuk e thin urdhe në Allahu të zëvëgjel. Dhe me pas Ademi a.s. i tha Allahu të zëvëgjel shkot të k dhe shkoj jepi selam, dhe shikoj e si se si do të akthejnë ata selamin, ky selam do të jetë për ti dhe për bitë e tu, për të rashikim të artë për besim tartë, që të që do të vinë pas teje. Dhe i, Ademi alayhi salatu wa i tha assalamu alaykum melekta Allahu tazza wa jalla yakthiyan wa alaykum assalam wa rahmatullah. Kjo ishte porosia dhe duaja e melekve që ja mësuan Ademi alayhi salatu wa Jo vetëm me kaç, vazhdoi lidhja e melekve me njeriu, ku zbritin to ademi dimi ali salatu e selam, dhe atë Allahu azzu e gjell, sa dashti aj, pas taj kur i erdi vdekja, nuk dinin bita ademi të lejë sëratu se qësh du të vepruar me të vdekurin, zbritën me lek nga qëllit, e lajtën me ujthot pengamberi a lejë sëratu e selam, dhe vurosën dhe i than djenve të ademit, kjo është suneti i babës të juaj, dhe kështu du të vazhdoni më pas kur ndron jetë në dënjëri nga familjarë të juaj. Pra vazhdoj Kjo lidhja me njerëzit, vazhdoi kjo lidhje me pejgamberin e Allahut Azza wa Jell dhe edhimi rastin kur vin tre melek në formë të njeriu. Vin tek Ibrahimi alayhi salatu wa salam. Allahu Azza wa Jell thot: "Wa laqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra", kur i erdhan këta melek të zgjedhur të Allahut Azza wa Jell me një përgëzim që ta përgëzoi me një fëmijë. Pastaj Ibrahimi alayhi salatu wassalam tregon Allahu azza wa se i polemizoi me lekët sa ata thanë se jemi duke shkuar tek një i dërguar tjetër i cili ishte Lut i për ta shkatruar atë popullin i cili ishte i shfrenuar nga të gjitha aspektet e moralit. Pastaj vazhdoi kjo lidhje e me lekëve me njerëzit derisa Allahu subhanahu wa taala e dërgoj Gjibrilin a.s. në form të njeriut, e dërgoj të këmërjemja aleyha salam, kur thë Allahu azzë vë gjellë, Wa, wa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya na darquam tek maryemia pra jibrilin ruhana e ka quajt shpirtin ton e ka quajt allah azza wajel jibrilin shpirti besnik ruhana pra melekun e dërguam nga ne fa te methele lehe beshërën sa uja, ajë u, u transformua në formën e njeriutë. Pra Allahu Azu e Gjell i ndërlidi kriesat, se këta kriesa dhe besimi këtire me këta kriesa me lengt, është i ndërlidhur me jetën e njeriut, prej në këtë jetë, prej në krimin e tyre, deri në varë dhe deri pas varit, dhe deri në ditën e kiametit dhe në gjenetin e Allahu Azu e Gjell, vazhdimisht janë shoqruas këta kriesat të ndërshme të Allahu Subhanu e Tala. Po ashtu Allahu Azu e Gjell të regon për Daudin a.s i cili ishte pengamberi Allahu dhe ishte gjukas mes njerëzit, ishte prokupuar me adhurimin e ti në mihrabin e ti, kur u futën dy njerëz duke ata duke u kacafitur njëri tjetëri ishin me lek, dhe erdhën të asprovojnë Daudin a.s. i thonë o Daud dil me njerëzit se ne kemi një halë, ta prej kahinët ishte duke u falur në mihrabin e ti, u futën ata me lekë se Allahu azza ju ka dhënë atyre mundësia të ndryshme, futën duke mos e marrë veç Daudi alayhis salam në shtëpinë e tij, thot fahkum baina nabil hak, gjiko mes neve me drejtësi, wala tashmit dhe mos mos Ano nga ana tjetër e njërit prej dy palëve, kjo ishte një sprovë që gjykoi Daudi alayhiselam duke u ngutur dhe kjo ishte një sprovë që Allahu subhanahu wa taala e sprovoi për Allahu azza wa jalla i dërgon me lekët për të përgëzuar njerëzit, i dërgon me lekët për të sprovuar njerëzit, sikur që i dërgoi Harutin dhe Marutin për t'ia ja mësuar magjinë njerëzve dhe për ti treguar se kjo është sprovë dhe është fitnë për juve. Po ashtu e dërgoi dhe tek Zekeriai alayhi salam i cili ishte i shtyr në moshë të madhe ku bashortja e tij ishte sterile por Allahu azza wa jall i, i tregoi tha wa nadathu al malaikatu wa huwa yusalli fi al mihrab fa Allahu azza wa jall i dërgoi disa melek duke qenë në mihrabin e tij duke u fal an Allah yubashshiruka bi Yahya Allahu po të përgëzoj me një fëmijë Yahya musaddiqan i sinqert Yahya bi kelimatin minhu fa nga fjala Allahu azza wa jall fa pas ta i tha wa rasulen edhe është pengamber i Allahu të zëve gjel. Po ashtu, kjo lidhja vazhdoj me Muhammedin sallallahu aleyhi wa ku e dim mirë se Gjebrili aleyhi salatu wa sallam me lejku i gjigantë, dhe kryesori i melekve, komandanti i melekve, apo kryesori të gjithë melekve, ishte në prezencë në shumë raste me pengamberin Alihi Salatu e Si shtregohet në luftën e Bedrit, ku pejgamberi Ali sallallahu alaihi nuk ishte përgatitur për luftë, ishte përgatitur që ta kthen atë pasurinë që t'i kishin uzurpuar Mekasit, pra mushrikët, ku pejgamberi Ali sallallahu alaihi wasallam kur e pas ata ishin përgatit 1000 ushtar me kuaj, me ishin përgatitur me armë të fuqishme, me të gjitha aspektet e luftës, pejgamberi Ali sallallahu alaihi i ngriti duar dhe atë shumë u lutte derisa Abu Bekr radhiyallahu anhu ishte i, i vinë të keqë se atë shumë për nga mbejrë ali sratu slamë bënd të doa dheri se avëndon të pra gjubën e ti në kraharorit e ti, i tha o oh, e bubekër për gëzohu se Allahu azzu e gjelë do të nëndihmon, do të nëndqon dihma, Allahu azzu e gjelë thatë, lakat nasara kumullahu bi bedrin, u antum e dhille, Allah ju ndihmoj ju në bedrë kur ju ishit të dopt, pas i tha, ju më ditë kumë, ju më ditë kumë, Bi khamseti alafin min el mele i keti munzilin, Allah do t'ju ndimon me 5.000 melek të cilët do të zbresin apostafat stafat me ndihme në juve që të ndihmon juve në betej. Tha, pengamberi a.s. e pas e Gjibril a.s. Ishte, ishte komandant i melekve, mi melekve në qilë dhe pengamberi a.s. ishte komandant i muslimanve në tokë, filluan thot luftra deri sa njerin nga sahabët, thot ishta duke luftuar me shpadhu afroa tek një mushriku që ta mbys e pa se koka i tij i ra para këmbëve të mia dhe ndëgjova një fjalë duke thonë aqdim aqdim hasun tha hes për para o hasun pastaj shkova tha i thash oj dërguari i allahut kush është ki hasun tha pejgamberi alayhi salatu vesselam e ke ndëgjuar një zë nga zërat e melekëve ki është një emër i melekëve të qiellit të tretë ka ardhur apostafat që të ndihmon muslimanve në beteja në lufta kur pengamberi alihi salatu e i zhvillante. Po ashtu, pengamberin alihi salatu e e mbron të Allahu azu e me këta krijesa të zgjedhura me melekt, ku një dit për e ditve u dretuar pengamberi alihi salatu e që të shkon në, në qabe dhe të falet ku mushik të mekës ishim për redh i tha Fironi këti umetit e bugjehli, i tha, si mundin i talini këtë personë, që ta vëndon balin e ti në tokë dhe mos tja shtyp një krije në dhe dhe si mundë një talini kitë falet këtu, tha do të shifri nëse vjena i të falet, do të ashesi që ka do të agjena të. Kur erdi më pas, nuk shkoj një kohë e shkurt, erdi për nga mbejri a.s. dhe u lidhë që falet në qabe, ku e bu u nisë nga pengamberi Alehi Salatu Në moment duke u afrua, u ndal, i friguar, ju ndru pamje e ti, ju, ju skush fityra e ti, dhe u ndal dhe i than të pranishmit çka ndodhi me ty e buxhel tha nuk e di tha e pash para me duke mbrit tek pejgamberi alayhi vesselam u hap një hendek u hap një një gropë e madhe që dilke një zjarr i madh flak mbi kësajna dhe i pash disa flatra i than pejgamberit alayhi salatu vesselam çka ndodhi ky rast tha ishin disa melek ku e pan se edhe pak edhe një hap ti shafru e bugjehli, do të akshin këputur copa-copa me Allahut të Allahu të që i cili ki e bu gjehli shkoj të për ta, të kë pengamberi alai sallatu për ti bërë dam dhe nuk mundi për shak se këta me Allahut të Allahu të e ndihmuan. Këta me Allahut të Allahu të jo që janë të ndërlidhur vetë me pengamber të Allahu, po këta janë të ndërlidhur edhe me muslimanet, ku i ndihmojnë muslimanet, ku i gjindën rasit veçanta muslimanve. Tregon Pengamberi alihi salatu e për hamdhele i bën ami radiallahu anhu, i cili sa u martua ditën e partë martesës, ku thiri pengamberi alihi salatu e për në luft, ku nga imoni ti, besimi ti kishtë e haruar që të merë gusël, doli gjurum nga shtëpia e ti, u fut në luft dhe ratë dëshkëmor në luft, më pas e ponë se hamdhalja është humbur nga mesi njerëzve. Mes një kohë e panë se është i lanë dhe duke i kulluar ujë dhe i thanë, o i i Allahut, qka ka ndodhë me handhëllën, tha handhëllën e kanë lajtë me lekt Allahut, e zëve Pra me lekt kanë zbritur special për ta la dhe thëjnë djetartë se shëhidit nuk i la të gjenazja, për pësër në nëse është në kse gjendje si kur handhala edhe e kanë qujtur handhet letu el gasili, handhalja i lami i cilje e kanë lajtur me lekt Allahut azze vë Po ashtu Talha i bën u bejdi la në luftën e uhudit, tha e bubekri, tha të gjithë lufta ishte e Talhas, Ndihmoj atë shumë, derisa sa ndihmoj pengamberin Ali Saratu Selam, deri sa shi ju ishin vënduar në, shtëpin, në shpinën e ti, dhe e vëndoj dhe supin e ti që të hip pengamberi Ali Saratu Selam në kodrën e uhudit, tha në moment, tha një mushik arriti dhe ja këputi një pjesë të gishtit, dhe tha, ehis, si kur në thë në of, Tha për nga ali i salatu e o talha, si kur në atë moment, në vend se fjallës his, të kishë e thonë bismillah, do të kishin ngrit me lekt dhe njerëzit do të kishin pa po nalt. Do të kishin ngrit me lekt dhe muslimanët do të kishin pa po ti. Po ashtu, dhe kur ndroj jetë, sahabiu i nderuar, sa di bën muadhi, erdhen 70.000 me lekt, prezentuan në gjenazën e ti, ku pejgamberi Ali sallallahu wasallam i kishte hequr nallat dhe hestën e majit të gishtave, i thanë oj i Allahut, nuk të kemi pa duke bër kët veprim. Tha, është përmbushta vendi tha me me 70 mijë melek prezantojnë në vdekjen e Sad ibn Muadhit, i cili ishte nga sahabët e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Po ashtu pejgamberi alaihi salatu wasalam na tregoi me një hadith Se sa është numri i madh, i këtyre krijesave gjigante të Allahut Azza wa Jall. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, në qiell është një qabe. Sikur që është qabja në tokë, është një qabe e cila quhet Beitul Ma'mur. Në atë qabe për çdo ditë bëjnë tawaf nga 70 mijë melek dhe nuk kthehen ata vinë 70 mijë të tjerë. Kështu vazhdon deri në ditën e Kiametit. Për çdo ditë e bëjnë një tavaf 70.000 mijë melek, shkojnë vin 70.000 mijë dhe vazhdojnë kështu deri në ditën e Kiametit para mendoje prej krimit qiellit, prej krimit Beitul Mamurit, nga 70.000 mijë melek ata vazhdojnë duke adhuru Allahun subhanahu wa taala. Po ashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam tha më zgjon leje për të folë për një melek nga melekët e bardhë të arshit të Allahut azza wa xal. Tha e kishte Ki lekut gjatësia, madhësia e këti melekut në prej pultës së veshit, deri të kësupi i kishte 700 vite u thëtim. 700 vite u thëtim prej veshit, deri të kësupi, praf, para mendoje qëfar melek gjigant. Tha për nga mberi a.s. o të tisë sema u, o haka e në të hutë, tha për rënkon thë të dhe i ka hije e të rënkon nuk ka një plan në qilë, që nuk ka melek i cili është prej kure ka kryuar Allahu Azu e Gjell në kjam, prej tyre ka të cilët janë në ruku, prej tyre të cilët janë në sejgjde, dhe kështu vazhdojnë të adhurojnë Allahu Azu e Gjell, ata vazhdojnë Jusef bihun e hubi lejli wa nëhar, wa hum la jes e mun, ata adhurojnë Allahu në të din dhe nuk lodhen, dhe risa tha pengamberi a.s. Allahu Azu e Gjell e ka kryu melek, I cili prej krimit e ti ka ra Allahu të azveze në sejde dhe i lutët Allahu të azvegjel pandërprej, deri kur? Thot deri sa të bëhet kiameti dhe kur të bëhet kiameti e ngrit kokën nga sejdea e shikon Allahu në azvegjel dhe thot, Subhane ki lartë madhruar qofti, ma abedinake hap ka ibedetik, o Zotë nuk kemi mujt me të adhuru ashtu si që meriton madhria jote në adhurim. Pra të regoj për nga mberi a.s. këta kriesa të gjigante të cilët janë vetëm se dhe për mirë dhe janë afer njerëzive dhe se këta të me Allahut subhanu e tala janë të cilët hamelet ul arsh që e bartin arshin e Allahut dhe ka prej tyre të cilët prej hamelet ul arsh thot Allahu azzu e gjelës si janë katër melek lek e jau me idhin themenje ditën e kiametit do t'jen tët me lek nga trishtimi i madh E cilat do të ndjindet, për atë tha pejgamberi alayhi salatu vesselam se melekët e Allahut ka forma të ndryshme ku Allahu azza wajalla në Kur'an tha Ja'ilil mala'ikatu uli ajnihatihim mathna wa thulatha wa ruba' Tha Allahu azu e gjelë kryoj nga meleket të cilët janë me di pal flatra, ka për tyre me tre par flatra, ka për tyre me katër par flatra, je zidu fi khalqi ma jeshe, dhe Allahu azu e gjelë jashton flatrat dhe jashton kryimin kujna të donë. Po ashtu, Allahu subhanu e tala ta në dregoj se Allahu azu e gjelë e kryoj melek dhe e kryoj Gjibril në salam, si që tha pengamberi sallallahu aleyhi wa sallam, e kun pa Gjibrilin aleyhi sallam dyherë, njëherë në formën e ti, kur u shpal, shpalja e par ikra, tha e pashtë ullur në një karike, ishte i ullur me shqilën dhe tokës, të cilët e kishtë zonë si përfaqën e horizontit, që i kishte flatrat e ti në lindje në përëndim, thë u frigova dheri së është alivanos për nga alisratu sëlam, është frigu dhe ka shku të shtëpia ti dhe i ka thonë bashortës khatijës zem miluni, zem miluni, a ka thonë më mbuloni, më mbuloni nga friga, kër e pa me leku në madhë gjigant dhe për së dy t'i herë e pa në sidrë të lmuntaha, ku ishte u thimi ti në miraqë, tha i kishte 600 flatrat. Ki melek gjiganti Allahu të azvegjel i kishte 600 flatra dhe të regonë Allahu subhanu të tala se kër e ka shkatru poplin e lutit të cilit ishe një një popull me 7 fshatre e shkatroj vetë me këthjetrat e njënës flatër nga 600 flatra. ku e shkatroj të gjitha ta fuqia e këti meleku të madhë, po ashtu Allahu azvegjel ja afroj për nga mberit a.s. edhe një melek i cili ishte meleku i kodrave i tha oj dërguar e Allahut ki me leku ka ardhësh me leku i kodrave, ata të taifit të cilët e munduan për nga mberin alisratu sëram, tha urdhroje, kjo është në shërbimin të ndë, nëse ti urdhron, do t'i përplas të dy kodrat edhe meken edhe taifin do të, të mbulon. Para mendoje, këta kriesat mdoja të cilët Allahu Azze Vëgjel i ka krijuar Po ështu, pre punëve të tyre, të këtire melekve këta janë vazhdimisht me njerion, jahfadhune hu bi emri la, i ruajnë robërit e Allahut, me urdhën e Allahut subhanahu wa taala po ashtu ka melek të cilët janë kiramen katibin të cilët i shkruajnë veprat e mira dhe veprat e këqija janë vazhdimisht në mbikëqyrjen e njerëzit dhe të gjithë regjistrimat i marrin dhe ndrishohen kur ndrishohen në namazin e sabahut dhe ndrishohen në namazin i kindies, i e kindijës i çojnë veprat tek Allahu Azza wa Jall wa inna aleikum la hafizin Allah thot ka për ju rrejtar wa inna aleikum la hafizin kiramen katibin janë kiramen katibin ya'lamun ja ma taf'alun ata e dinë se si çka veproni, dhe ata të gjithë veprat i regjistrojnë në regjistrin ku Allahu Azza wa Jall i ka urdhëruar po ashtu është një melek i Allahu Azza wa Jall i cili Allahu subhanu e tala e ka quajtër në Kur'an Melekul Maut. Dhe nuk është e vërtet, dhe nuk ka si trasmetim të vërtet që njerëzit e quajnë Israfil. Nuk ka Melek Izrael, apo Israel që e quajnë, për është Melekul Maut. Allahu azhu e gjerë thotë, Kull jetë wafakum melekul mauti ledhi vukkile bikum, thua juve ja u shpirtin melekul mauti i cili është urdhëruar nga ana e Allahut azza wa jall. Dhe ki melekul mauti është meleku i kryesor dhe i ka ushtrinë e tij. Allahu azza wa jall thot la ya'lamu ja junud rabbika illa hu. Nuk e din ushtrinë e Allahut për posa Allahu azza wa jall. Do shta e dini është rast interesant ku Allahu azza wa jall e urdhëron melekul mautin t'ia merr shpirtin Musaut alayhis Dhe ka raste që melek transformohen në formë të njerëzit ashtu si Gjibril a.s. ishte transformuar disa her në fotografi e një sahabijut i cili ishte Dahja i bën Khalif e l'Kelbi. Pas tu, ishte ardhur Melekul mauti në formën e njeri ju tek Musa a.s. Dhe i tha Musa a.s. kum ardh me të nëzirë shpirtin. Kur e pa Musa a.s. në këse raste, se Musa a.s. ishte shumë i fuqishëm, dhe se mendoj se ki nuk ka ardhur në formën e melekut, por ka ardhur në formën e njeriu. Musa alayhis salam mendon se ki ka ardhur ndonjë mbyt, se don ta mbyt Musa alayhis thot thotë i im ngrusht Musa alayhis dhe ja nxjerr syrin me mautit. Në formë të njeriu. Pastaj shkon tek Allahu azza wa xal, thotë o Zot, thot ki rob jot nuk don me vdek. Thot Allahu azza wa xal, thoi Musa alayhis ne ta merr një grusht nga qimet e bikut, ne ta vendon dorën në bik dhe në sa qime që të shkull nga biku, ashtë do të jeton. Kur zbret, me lekul moti për sëri, zbret në formën joj dëformuar, si kur ishte në formën e parë, syrin vend, e shef u binë se kjo në vërtet me moti, dhe i tha, o Musa, zotim ka urdruar që ti të avëndojsh dorën dhe të marsh, sa qime ashtë do të jetojsh. E tha, ma si ti sosi këta qime, qka do të ndohë dhe tha do të vdeqë. E tha, pa si do të vdeqë, ma merë shpirtin tashë. E të regon se dhe shpetsia e me lek vësht e, e, e pa, parashikume. Pa të regot në, në transmitim ku në kohën e Sulejmonit a.s. vindë qinë shumë njerëzit të ndryshëm dhe vishin me dhe vindë të me lekul e viziton të si misafir të kë Sulejmoni a.s. Dhe një dit një minister ishte plak e shikoj me lekul i cili ishte në form njeriut. E shikoj me shikim të habitëshëm, A njeri u kure shikoj ashtu u frigu dhe i tha Sulemonit a.s. Pas i që dur, tha kush ishte ki njeri, tha më frigoj me shikimin e ti, tha ki ishte me lekul moti. Thot valaj shumë kesh më ka shiku, mduke se karme më marrë shpirtin. O Suleman, ti, Allah ti azubajgjel ti ka dhonë do mirësi, prej mujizëve e brenukullive ta ka dhonë qka errat, më të dukun sa ma dukun ka india. Edhe e ja plotëson dëshiren e merë, të më thonë erat e qonë një ndi kur shkon me lekul mauti e gjenë atje dhe edhe a merë shpirtin. Dhe kur këthejë të Suleiman a.s. i thot, o Suleiman, është u që me robin, thot se zoti, thot se shikovat misafirin tem, thot ashtu keq, thot se zoti murdhroj, thot mi a marë shpirtin i ndi, E unë e poshtë me gjithë të ti, edhe unë nuk isha i bindshëm se si mundet për një kohë të shkurtë të s'ka shanse me shkon në ndin atko me e marr. Por e di që urdhri i Allahut është i sakt. E unë shkova thotë në ndin më ja e marr shpirtin kur e gjeta te veni ku Allahu azza xhel ka urdhëruar. Do të thonë melekul mauti është ai i cili Allahu azza xhel nuk ja vanon as një çast, as një herë Do thonë një qasë ma vonë, asë ma herët gjdo herë, do më e vetë, ja merë shpirtin se ka caktuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, me leku vazhdojnë tjetë në tërlidhe me njeri unë barkun e nanës. Kur fillon etapa e zhvillimit, thot: "O Zot, ata vazhdoi etapën." Thot: "Vazhdoi derisa bëhet mish." Pastaj thot: "Ata vazhdoi etapën derisa bëhet mish i për tipur." Ata vazhdoi etapën derisa bëhet eshrë me mish. Pastaj thot: "Vendni një melek dhe e frin shpirtin." O, thot: "Sot, o Zot, atë çika djal." Çik, po, djal. Domethënë kjo është shumë njerëz që mendojnë, "Ah, vallai, filan gruaja vetëm çika lind do të më esh Filan gruaja vetëm djen lind do të më esh Jo, Allahu Azza wa Jell është ai i cili i ban çika dhe i ban djemë me urdhën e Tij i thot me me leku, o zot a djal a çik thot djal djal thot çik çik pastaj thot o zot ata fri shpirtin e frin shpirtin pra pastaj Fëmi u bëhet i gjallë dhe ja cakton thot katër gjëra. Ja cakton e xhelin jetën sa do të jeton. Ja cakton rrezkun ja cakton veprën e ti dhe cakton sa do të jetë i lumtur, i lumtur apo do të jetë i dëshpruar, pa kjo është pra gjëja të cilat njeriu zot më ofrigu se është rrezku i garantuar prej barkun në e nënës, e xheli është prej barkun në e nënës dhe veprat e tua janë caktuar prej barkun në e nënës. Kështu që njeriu do të jetë i bindur pra dobia e madhe është besimi në këtive me lekëve të Allahut Azza wa Jall. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala se këta melekt lutën për besimtarët e ledhin e jahmilun e ata të cilët e bartin arshin e Allahut me lekte mdhej, e ledhin e jahmilun e l'arsha, juseb bihun e bihamdi rabihim, e falemdrejnë Allahun, o ju minun e bihë dhe i beson Allahot, o jastagëthirun e li ledhinë, edhe bojnë istikfar për besimtarët, bojnë lutje, për Me lek të Allahut lutën vazhdimisht për muslimanët, për besimtarët e Allahut subhanahu wa taala. Dhe ai njeri i cili shkon e viziton një të smur, 70 mijë me bëjnë dua për atë tan ditën deri në mbrëmje. Nëse shkon e viziton në mbrëmje, bëjnë dua për atë deri në mëngjes pra derisa të zgjohet. Po ashtu, tha pejgamberi alayhis salam, edhe melek lek mallkojnë e mallkon me leku at musliman i cili e ngrit hekurin, e ngrit armën, e ngrit e ngrit shpatën për ta mbit vllahun e tij, e mallkon ai me leku shkaku i se ai e bën një veprim që është i hidhur Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu me leku edhe e bën lanet at grua e cili është i martuar burri i saj dhe nuk i afrohet në shtrat burrit të saj e mallkon deri në mëngjes. Po ashtu prej me legve, prej punëve të me se kur ka me gjilis ku përmenet emri Allahut, e rrethojnë atë me gjilis dhe regjistrojnë dhe përmendin të Allahu a zëgjesh do njeri cili ka prezentu në atë me gjilis. Edhe është interesant apostafat për këtë ditë të soq me ditën e gjumoh, thot për nga mberi a.s. se ditën e gjumoh, ndalen me lekt para derës gjamiës. Ditën e gjumoh, ndalen me lekt para derës gjamiës dhe i registrojnë që njëri i cili vjen ma herët në gjami. A i cili vjen i pari në gjami e ka shpërblimi sikur me prej një deve. A që vjen në pjesën e dyte ka si me prej një lopë. A i cili vjen në, në qastin e trejtë o si me prej një dashë. Pas ta që vjen ma vonë o si se me prej një pulë. Pastai... Në më vonë është sikur me dhonë sa da ka një voje dhe kur të thot imamin hudbe, pas taj thot me lekti mbyllin fletushat e tyre, hulën gjami për ta ndëgjua ligjerimi, për ta ndëgju hudben në ditën e gjuma. Pra këto janë veprimet të cilët Allahu subhanu tala i ka të reguar për me Po ashtu, Allahu subhanu tala na ka të reguar neve disa emra në Kur'an. Në ka të reguar emrat e disa melekve, si kur që është Gjibrili a.s. Që thamë është për gjeshës për shpallën, si kur që është Mikaili a.s. I cili dhe e ti është për të zbitë rëshion, për të zbitë borën, për të lëvizë rejet, për të, për të më më gjallë toka, për të bi, bimët, pra këtë dhe tyre ka Mikaili. Dhe Israfili, i cili është meleki Allahu të zhuve gjellë, është i urdhëruar me fryrën e surit, apo burijës në momentin kur do të bëhet kiameti do të vdesin kret dhe në fund do të vdes edhe ky melek. Pastaj Allahu azza do t'i jap leje, pastaj do, fri, do të frinë do të rrin gjallën të gjithë njerëzit. E thot një ditë e ka pat mërzitur pejgamberin Ali sallallahu alaihi wasallam, i tha i dërguari i Allahut, pse i mërzitur? Tha ku mos mërzitur ku ku Israfili është ulur dhe ka ka burin e tij dhe është afër dhe shikon tek Allahu azza xhel dhe pret momentin kur do të japë ledhë të afrim burin dhe të bëhet kiameti. Se ka thonë bu i thane, o well, lë kiameti ke hëtejnë jam qune me kiametin si kur digishta, në më thonë afer kiameti dhe është frigu për nga salatu o selam. Po ashtu, me lekta Allahu të zëvëgjel zbresin kur lezonë Kur'an besimtari. Për nga salatu o selam e të rastin e usejt i bun huderit, i cili ishte ullën pranë shtëpisë e ti duke lezu Kur'an në mbramje, ku e kishte djallin e ti jahje në djepë, thot filloi të lexon Kur'an dhe kali i tij filloi të lëvizte. E ndali Kur'anin, fi, ko, kali u ndal. Filloi të lexon Kur'an, fi, filloi kali të lëvizë edhe më shumë, derisa tre herë përsëriti ket, derisa u frigu dhe e mor djalin e tij dhe e futi brenda. Dhe në mëngjes namaz sabajt i tregoi pejgamberit Ali sallallahu alaihi wasallam si çka ka ndodhur. Tha: "O oh, Hudair, pse s'vazhdove?" Tha: "Vazhdova i dërguar i Allahut." Pastaj u ndale, tha: "Vazhdo, tha vazhdova." por filloj të të lëviz kali edhe më shumë. Tha vazhdove, tha vazhdova, tha vallahi të kishe vazhduar edhe pak, derisa tu zbardh te mëngjesi, do të kishe pa po me lekt. Do më thonë, kanë ardhë me lekt, apostafat stafat me ndëgjue qka? Me ndëgjue Kur'anin, kur, kur le dzohot për hirtë Allahut, subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, prej gjërave të cilët me lekt janë disiplinumë. Me kanë shumë regull të madhe. Një ditë për ditëve duke i rënditë safët, për ali salatu e selam tha, e le të sufu keme të suful ju tha muslimanve sahabeve, a nuk për i ndresh një safët, ashtu si që i ndreqin me lekt? I tha në no, ojë Allahut, e si i ndreqin me lekt safët, tha i mbushin safët e para dhe i drejtojnë saf pas safi, nuk lënë zbrastina me safëve. Dhe Allahu azu e gjerë thot, u asa fe, ti është përbetuar në ata melek që reshtohen drejtë. Po ashtu thot, u a gje e rabbu ke u el u safë në safë, atë do të vjenë zoti dhe do të vjenë melek të reshtuar në safë në safë. Tregon se me lekta Allahu të zvegjel janë shumë disiplinum dhe janë të renditur të reshtuar në safe, ashtu si që ka hije edhe besimtari që të shkon si pas, du më thonë, të uzimit të, të këtyre pra me të jetë i disiplinuar edhe ai në namazin e tij në safat e tij. Po ashtu me legt janë krijeta të cilët vazhdimisht e adhurojnë Allahun Azza wa Jell. Dhe ne besimtar duhet që t'ju përngjojmë me në adhurimin e tyre se ata nuk lodhen duke adhuruar Allahun Subhanahu wa Taala. Po ashtu Tha për nga mbire Alei Salatu e Selam se ka raste të cilët me lekt muslimoni mundët mi përzanë, mi larguhe. Tha e Rasulullah, qëllë janë atë raste? Tha rasi kur njeriu në shtëpinë e vet ka të shen, edhe ka fotografi dhe skulptura, tha nuk hin me leku në atë shtëpi që ka të shen dhe që ka skulptura, tha largohet me leku dhe vjen shejtani. Po ashtu na porositi pejgamberi alayhis salam kur shkojnë në xhami, të falna, tha mos hani kepë dhe udra, se tha te te edhel malaiku tu mimma te edha nas, tha ju vën keç me lekve, domethën nga ajo që njerëzit distancojnë ju vën keç. Tha të cëllë është ajo era e gojës të cilë ju vjen nga kepa, apo nga hudra, apo nga erat të cilët e dëmtojnë do të thotë praket këtë vesë. Pashtu melekta Allahu Azu e Gjellë nuk janë asë meshkuj, nuk janë asë femra, Allahu Azu e Gjellë i qortoj mushrikët ku tha, wa gja'alu i bedër rahmani i nëthe, ata melekta Allahut i banën gra, i banën femra, tha Allahu Azu e Gjellë, se tuk të bu shahadet të hum, do t'jo shhtruat ative dëshmia, o a ju s'elun dhe do të pitën ditën e kiametit. Pra këto janë që nuk hajnë, as nuk pinë, as nuk flenë, as nuk i bëjnë mëkatë Allahu t'azvegjelë, ale i hel melek e tunë, Allahu tha ka melek të cilet janë gilatë, dhe ashë për të gjehenemit, la jasunë Allahe me mërahmë, nuk i, thejnë urdhët të Allahut, o e fëalu marun dhe i bëjnë ata vepra që Allahu i dhëron, tha Allahu azvegjal ju sebbi hun e billejli wa nëhar, ato a dhërojnë Allahu në natën e ditë, wa hum lajes e mun, dhe as njëherë nuk lodhën pra duke a Allahun Allahu në subhanu e tala. Ta dhe në fund, tha pengamberi a.s. para se të bjerë njeri të flenë, tha vjen një melek, i thot i bil khajrë, i thot përfundoj me khajrë, tha vjen dhe një shejtan dhe i thot përfundoj me të Qish me përfundu me të mirë, a i cilë e përfundon me namazin e vitret natës, a i cilë e përfundon me Kur'an, a i cilë e përfundon me khajrë me të mirë, pra me lejku rinë me atë, e a i cili e përfundon me, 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 pra me, me, me muzikë, e përfundon duke këshiku filma, e, e, përfundon duke, duke qenë me, me, me kate, thotë largohot me lejku dhe shoshtron një shqitan dhe e shtinë dhe më thonë të manve pra të shia. Pa dhe kur ngritet më nxesot vjen një shqitan edhe melek, thot me lejku, thotë me me të mirë, thot shejtoni filloi me të keq. Ai që e fillon me namaz, që e fillon me dua, me lekë është prezant me atë. Ai i cili e fillon me të këqija, e fillon me gjunohe, me mëkate, ai shejtoni domohon është me atë dhe tha në fund pejgamberi alayhis salam kur del besimtari nga shtëpia e tij, Dhe nëse e thot një lutje, Bismillah, të wakeltu ala Allah, në imërt Allah, në bështetëm të kallahu, la hawle, wala kuet illa billah, nuk ka fuqi, asë në dryshim, pa lejë në Allahut, thot hik një shetan, dhe vjen një melek dhe i thot hudit, u dhzove, ku u mjaftove me këtë dua, edhe thot, vukid, dhe thot vuki dhe u mështetën në Allahun, që nuk ka më bështetë sjetër për pasë më mështetësit të Allahut subhanu e ta'ala, dhe aj njeri e punën me khajrë. E Allahun azu e gjelë, që të kemi pas dobi nga këta Ligjerat nga kjo këshille me lekve ku elusim Allahun subhanahu wa taala që të jeni ata vazhdimisht me neve që të jemi në punë të mirë, në punë të mira dhe të takojmë Allahun azza wa jall pran ditën e Kiametit që na thojnë salamun aleikum, përsëri me lek do t'ju hapën portat dhe do t'ju thotë pa'inshallah Allahu të shoh mbi ju, ju hinin në xhenetit e Allahu duke qenë përgjithmonë. E qulu kauli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا أدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد مستهرين تدرقون صلوات وسلام على نبينا محمد عليه الصلاه والسلام والله الله وملائكته يبون صلوات peigamberit عليه الصلاه والسلام ان الله وملائكته يسالون على النبي يا أيها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وبارك اللهم على نبينا محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على يزيدكم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة الله. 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 الله.